4 muaj më parë, Partia Demokratike publikoi dënimin në Itali të Agron Xhafajt, vllajt të ministrit brendshëm Fatmir Xhafaj. Pjesë e bandës Agron Xhafajt janë edhe dy bashkëpunëtorë të ngushtë të tij, vëllezri Besnik dhe Gramoz Murataj, të dënuar edhe këta për pjesëmarrje në krim të organizuar dhe trafik ndërkombëtar droge. Vëllezrit Murataj janë pronar sot të dy kompanive të basteve. Njëra prej kompanive, ITGSA, është më e njohura në tregun e Bilxhosit dhe shfaqet me disa emra: Ecobet, Baste Live, Euro Live. Për këta dy të dënuar trafikat ndërkombëtar droge, normalisht do duhet kishte vepruar ligji antimafia për të verifikuar burimin e pasurisë tyre. Deri tani, ligji nuk ka vepruar për kompaninë e regjistruar me emrin e dy trafikantëve të drogës, pasi antarët e bandës Agron Xhafaj, na thjesht e vetëm fasada e cila fsheh pronësinë reale të Agron Xhafajt mbi këtë kompani. Rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit për të folur sigurisht për një çështje delikate, natyrisht çështja e vëllait të ministrit brendshëm, i cili sot po vuan një pjesë të dënimit të tij në Itali për një dënimi të gati 10 viteve më parë ose më shumë. Një çështje që besoj të gjithë e din, ka dalë në diskursin publik faqë në vitin 2002, atëherë kur u përfol që ministri atëherëshëm i drejtësisë zoti Xhafaj kishte dhënë ose kishte ofruar dorëshin e tij. Zoti Xhafaj, e kemi këtu, mund ta pyesim, por një dorëshë e cila atëherë nuk u pranuar nga kryeministri i kohës zoti Majko. Çështja është rikthyer pra pas atij përgjimi të publikuar nga Partia Demokratike 4 muaj më parë, pasojat e cilit i dim, por natyrisht presioni zoti ministri mbi ju ka qenë i fortë edhe gjatë verës dhe vazhdon të jetë sot nga ana e opozitës, e cila le të themi në parë mënyrë nuk ju shikon në këtë pozicion për shkak të kësaj çështje, e cila në fakt në këtë pikë ka ndarë shumë opinionin publik, ka dhe një pjesë të opinionit publik si ajo pjesë që ndoshta mendon që ju nuk duhet të jeni ministri brendshëm, por ka dhe të tjerë që mendojnë kundërtën, bile do doja thirrja në ndim rrjetet sociale ku Floreta Gjini Dalipa i thot kone e mverit dhe një fis të gabon dhe internuar është në gjithë fisi. Këtë ko kërkoni, thot, po ndërko një tjetër, me ironi, shkruan Skerdian Dhuli, ministri brendshëm quhet Agron Xhafa, mos e ngatroni emrit, pra ka ironi në këtë. Gjithsesi, kjo është një temë e cila ha më shumë debat, zoti ministër, kur opozita thot, kur i bëjmë vettingun policisë, pse mos i bëjmë vettingun politikanëve? Keni një qëndrim tuaj për këtë çështje? Po, ka disa gjëra. Temi janë disa gjëra. Radh parë, natyrisht, nëse do të kthehem, herë parë që ju flisni për këtë dhe jo, nuk është herë parë. Jo, herë parë që flisni në një studio televizive. Jo, s'është. Flas që keni nuk është. Keni folur publikisht në parlament, konferencë. Ndoshta kam folur më shumë se ç'duhet dhe se ç'meriton çështja, por këtë nuk e kam bërë për ata që vazhdojnë të hedhin baltë ndaj me, por e kam bërë për respekt dhe për transparent të publikut, qytetarëve të cilëve i shërbejnë në detyrën tim. Sepse ky është dhe mbetet motivi i vetëm i qenies sime në atë funksion. Dhe kjo nuk është një çështje e trajtuar sot, është një çështje që e trajtuar publikisht në vitin 2002, jam vetë unë që e kam trajtuar këtë çështje në rrugë institucionale, politike dhe me transparencë publike. E kam trajtuar disa herë ose spaku dy herë të tjera publikisht në parlamentin shqiptar. E kam shpjeguar vetë të vërtetën. Kjo ka pasur gjithmonësinë opozita e sotme dhe majoranca e dieshme për 8 vjet ti kthehesh, ti rikthehej, ti stërkthehej dhe të reagonte në mënyrë politike, institucionale dhe ligjore, penale, si ta dëshiron. Por e ka trajtuar të çështje sa herë që do ish dashu që të më shohë mua si një kundërshtar, të cilin do duhet ta godas për atë çfarë është duke bërë dhe përmes pikërisht kësaj ngjarje, përmes kësaj lidhjeje. Ashtu siç veproi në mënyrë të drejtpërdrejtë gjatë periudhës që unë drejtoja Komisionin Parlamentar në Reformën në Drejtësi, ashtu siç veproi edhe para disa muajsh, por në një ndryshim
se nëse më parë këtë artikulonte si një akuzë publike që lidhej me një dënim të vllajt, tashti shkoj më tej, jo thjesht interpretoj në mënyrë të gabuar një fakt, apo në mënyrë të politizuar, apo në interes të vetë, që edhe mund të ndodhi, por sajoj, krijoj një fakt, ose një të pavërtetë të madhe, sepse i gjithë audio përgjimi është një gjithë tërësisht e sajuar, një gjithë tërësisht e montuar, me një qëllim të vetëm, për të bërë shantazh ndaj me si ministër i brendshëm. Po, është një fakt që nuk pres. A është provuar deri tani se është thënë që po bëhet? Dakor. Si pas meje, hetimi është duke bërë detyrën e vet, besoj. Dhe ajo që kam kërkuar edhe në fundin e parlament, që i kam kërkuar prokurorisë, është që këto janë ngjarje që kërkojnë një hetim të shpejtë dhe që njëra palë duhet mbaj përgjegjësi. Nëse qëndron e vërteta, do të mbaja unë përgjegjësi, ose pra i sa më takon mua të mbaj përgjegjësi, sigurisht, dhe nëse nuk qëndron, ata që e kanë krijuar, ata që e kanë sajuar, duhet të përgjigjen me përgjegjësi penale. Sepse këtu nuk është fjala për një çështje të lehtë, nuk është çështja se bëhet fjalë për individ, në rast konkret për vllajin tim, por bëhet fjalë për mua, sepse kërkohet përmes kësaj për të lidhur me aktivitetin tim. E kam deklaruar dhe deklaroj për të disajtën herë që nuk ka pasur dhe nuk ka asnjë lidhje ndërmjet meje dhe gjitha tyre shfarthuen për favorizim ndaj vllajt tim apo të afrome të mi në shkelit të ligjit. Dini ju se është sharuar ende kjo se ka kaluar 4 muaj? Unë nuk jam prokuror i çështjes. Unë di që ka, është saktuar një grup prokurorësh që po bëjnë hetim, hetimi sigurisht gjithmonë besoj unë do kohën e vetë, unë do dëshiroja, unë jam më interesuar nga të gjithë që këtë jetë një hetim të baroj sa më shpejt, të përfundoj sa më shpejt dhe hetimi të dalin në konkluzione, unë respektoj, kam thënë, unë jam njëri i ligjit, jam njëri që respektoj shtetin, dhe në këtë rast jam i detyruar të pranoj dhe verdiktin që do të nxjerrë hetimi. Po, kryeministri brenda 24 orëve tha, ne bëm një ekspertizë private të asaj. Se çfarë ka bërë, do të thotë, për 24 orë do të thotë që është tjetër gjë të provosh, është apo s'është, dhe tjetër gjë të provosh kush dhe pse ka bërë këtë gjë. Ka një diferencë. Dhe unë besoj, unë kam provat e mia, padyshim, kam faktet e mia, por nuk kam folur dhe nuk kam ndërmend të flas deri ditën që hetimi, institucionet e shtetit, në respekt, në detyrim të ligjit, do të nxjerrin verdiktin e tyre. Dhe besoj që kjo është respekt ndaj ligjit. Lidhe me këtë vetëm kushtet, a mendoni që mund tjetë transversale goditje? Pra, okej, po opozita e mori kuptimin e ëndorë si këta, apo jo? Jo, nuk besoj. Deri dje ka menduar që ishte kështu. Por unë besoj që elementë opozitës i janë përfshirë në këtë montazh politik. Unë besoj. Dhe kam të drejtën time. E timi, le të bëjë detyrë. Ka një gjë që për cilën duhet pyes zoti Xhafaj. Ju thoni e konsideroni mashtrim, manipulim etj. Megjithatë pyetja është kjo. Pse u dorëzua zoti Xhafaj, vëllai juaj, përballë një mashtrimi kur mund të rinte këtu dhe të mos ikte, dhe të përballej me mashtrimin dhe edhe ta fitonte. Dhe ta fitonte. Të mos e fitonte në mungesë, ta fitonte në premi. Ta them unë. Merë cilin do jurist në këtë vënd, dhe pratë mas dënimi që kishte, a i nuk do duhej të bënte asë një dit burg në këtë vënd. Asë një dit. Për masën e dënimit? Po, për masën e dënimit që kishte a i, kishtë mbetu për të vojtur. Por, qëfar do përballej të shkonde a i në gjukat, të gjithë ta që sot sajuan një fakt, që sajuan një pseudoprov, nesër do thoshim që kjo ka ndodhur për shkak të influencës së ati që bëri reformën drejtësi, të këti që është ministri i brendshëm. Në regull. Dhe a i zgjodhi këtë, bëri këtë zgjidhje dhe besoj se ka bërë zgjidhjen e drejtë. Një pyetje vejuese. Por ajo është një çështje. Shiko, dëgjoj, ka dhe një tjetër. Ojmë, që për shfar po më thonë mërë? Po më thonë për vlajnë ti. Dakor? Po më thonë për vlajnë. Në fund fundit, vlajnë në moshën 20 ca vjesh, ka gabuar, është ndëshkua,
e ka vuajtur, po e vuan dhe do ta vuaj gjatë, edhe sidomos për këtë fakt që është vllai. Tjetër, kemi xhuar këtë dhe nuk ka, të lutem, nuk ka asnjë lidhje. Po pyetja ime është, po ky që është kryetari i opozitës, që ju shmang drejtësisë, se vllai nuk i shmang drejtësisë. Ju shmang drejtësisë me procedurë, me raport, ju shmang drejtësisë dhe për çfarë? Vllai juaj për çfarë? Zoti Xhafaj. Për 400 milion të akuzuara. Me gjithë respektin, pra jo, nuk e shpjegojmë dot edhe një herë, do ta shpjegoj. Si nuk e shpjegon dot? Do ta shpjegoj politikisht po e trajton. Okej. Okay. Ja pra, por jo jo politikisht. Vëllai juaj kur duhej të ishte në Itali, gjendej në Shqipëri. Kur duhej të ishte në Shqipëri, u hodh në Itali dhe këtu ka një gjë që nuk shkon, që njerëzit i bën të paktën kurështar. Po kshu pra se mohoj nuk ka. Po kurështet tuaja jam këtu. I bën një, po patjetër, edhe kurështja. Do kurështja, interes. Në më të paktën kurështjen. Ja, pra, unë jam interes publik. Në më të paktën kurështjen. Në më të pakta kurështja. Do një jeni kurështar. Unë mund thoja, ju bën të... Jeni kurështar. Do një që a them që ju bën të duke një rënacak. Nuk desha të atëm të. Jo, jo, më thoshka. Po, pra. Cile shë rënacak? Unë po mundohem të zbush. Jo, jo, si jam fare rënacak. Ju do një më transparent, si që duhet. Se mund keni qenë ju ndonjëherë në jetën tuaj sipas me. Dakor, sepse kam dalë në mënyrë të përsëritur shënjen në Shqipëri të vëllait tuaj dhe tha që s'ka punë në Itali, e ka mbaruar atë dënim, e ka bërë atë gabim në rini dhe ka paguar me atë dënim. Dhe pastaj kur duhej një ballafaqim në Shqipëri, u zhduk mëngjesit në hershëm të një nuk e di ç'ditë ka qenë. Ka një gjë që s'kam të them mund. Sepse ka qenë Itali. Italianët e sotën Shqipëri. Po të ishte e mbanin. Po pse e mbajtën prap? Pse morën? Si, pse morën? Jo vajti vet, nuk e sol. Jo, nuk e vajti vet, nuk e sol. Se nuk e kthyen edhe një herë atë nëse s'kishin pse mbajtën herën e parë. Pyeteni, pyeteni ata. Po këtë prap. Pyeteni ata. Kto janë gjëra kurioze në më të paktën në tyre. Dhe Imbla nuk i shmangur procesi gjyqësor. Nuk i shmangur asnjë ditë procesi gjyqësor. Nuk i shmangur procesi gjyqësor. Dhe kjo është e rëndësishme dhe kjo. Natyrisht gaboi, gaboi ka përgjegjësi dhe është nështruar përgjegjësisë ti. Si qytetar. Keni dashur ta jepni dorëheqjen një herë, keni dashur ta jepni edhe herën e dytë dhe nuk ju ka nuk ju a ka pranuar zoti. Për fat, për po jo, ju keni bërë një akt publik të lavdrueshëm një herë. A keni dashur ta bëni këtë akt publik të lavdrueshëm një herë dytë zoti Xhafaj? Kjo është pyetje Belini tani, mos ta merrni, mos ta merrni edhe këtë si 2002. Ska gjë, ska gjë. Ska gjë duhet të përgjigjem sipas teorisë së luftës së klasave tuaja, e rinovuar për ju, duhet përgjigjem për të gjë edhe 18 vjet mbrapa. Jam përgjigjur një herë. Po ju pyet, a keni dashur ta jepni? Po e kam bërë këtë gjë, këtë akt. Tani në ramën keni dashur ta jepni dorë. Më fal, po jo sa herë që flisni ju, duhet të shkoj unë të dorëzoj nga një letër dorëheqje. E kam bërë këtë akt. A mendoni ndryshe, ndryshe nga ata që janë përgjegjës për 10 vrasje në këtë vend? Interesi duke qenë ministri i brendshëm? Jo, si isha ne. Se po të ishe ministri i turizmit, unë do ta bëja këtë pyetje. Dakor, dakor. Besoj se do ta bëni çdo rast, besoj se do ta ngrihni një lloj. Jo, ministri i turizmit, por ministri i brendshëm është në një konflikt interesi tani kur vllai është i dyshuar. Dhe asgjë tjetër, i dyshuar. E para një herë, edhe një herë. Edhe një po a them. Ju ngarkoj ju, ose më saktë ju besoj juve, një investigim. Dhe do t'i nështrojmë investigimit tuaj, juve, tuaj, me qenë se jeni njëri i medjeve dhe drejtoni një portal publik, që të më vërtetoni një fakt, një provë, që përjashto këtë që i ka ndodhë në jetë, që të ketë, që ta lidhja të me një aktivitet kriminal. Një, që nga periudha që a i është këthyër nga Italia në 2002-shin, dhe ka hyrë dhe ka dalë më mbrapa. Jo, më tepër se sa juaj është në Itali tani, a është në është me pushime, a është në një institucion, ajo është në dënim të shkuar. Zoti ministri, zoti ministri ka të drejtën, ka të drejtën e tij që të rehabilitohet ai, besoj është. Zoti ministri, ne dëgjuam edhe nga akuzat e zotit Ali Bejaj në fund, duket që opozita më shumë se sa për të shkuar tek e shkuara, që është shkuar fokusohet më shumë tek themi tek e tashmja. Pra a garantoni 100% se gjatë aktivitetit tuaj publik politik në majoranë, sidomos pasi besoj aty është fokusi. Pra nga 2013 e këtej, vllai juaj nuk ka përfituar asnjë lloj themi privilegji, mbështetje direkte apo indirekte, legale apo politike, apo politike për aktivitetet e tij legale apo dhe ato të dyshuara si ilegale që akuzohet. Të gjitha janë shpifi. Në mënyrë e deklarojnë në mënyrë publik që gjatë gjithë karrierës sim, që unë kam qenë deputet i thjesht apo funksionar që kam pasur të drejtë firme dhe vule në këtë vend, askush nga familjarët e mi
nuk ka përfituar në mënyrë direkte apo indirekte deri në brez të tret për shkak të faktit që një afër më tyre, pjestari tyre i familjes, kanë qenë në pushtet. E deklaroj publikisht dhe eftoj cilin do që të më përballi me këtë gjë. Ndër dhe këtë gjithta që sot flasin, pikrisht nuk e kanë të moral. Që unë sot jam krenar që ja ka. Edhe një pyetje. Dhe jam i gatshëm të përballem me të gjitha. Që jo thjesht nuk i akuzoj për familjarët e tyre, se po ti kisha akuzuar sot për familjarët e tyre, disa nga këta i dalin këtu, nuk e di çfarë do të kisha thënë, por nuk dua të bëj atë që bëjnë ata. Por ti akuzoj për atë çfarë ata janë vetë, se këta nuk më pa akuzojnë mua për çfarë jam unë, se çfarë bëj unë në funksionin tim shtetëror, për përgjegjësitë e mia si ministër apo si funksionar i shtetit, po më akuzojnë për familjarët e mi, kurse unë këta sot, jo unë sot, jo unë personalisht, po opinioni publik i akuzon me fakte dhe me prova për vrasje shtetërore, i akuzon për vjedhje publike dhe për shmangje ndaj drejtësisë. Po mirë, zotë ministër, se tani janë ca gjëra që vërtetohen shumë thjesht. Po, një nga akuzat që dëgjuam... Po, për lojrat e fatit. Për lojrat e fatit. Për shumë, vlla juaj, është marrë me lojrat e fatit si biznes, ka pas biznes me lojrat e fatit, ka pas aksione në kompanjë jo, nuk ka pasur as aksione. Nuk janë gjëra që kanë akuzuar, ato që akuzojnë nuk qëndron fat. Absolutisht nuk ka pasur lidhje as direkte as indirekte vetë ai ka pas për shkak lokalet lojra të fatit që i kanë menaxhuar asaj ose ka i kanë pronësi apo jo në pronësi. Kan qenë para 8 vjetësh ka punuar në një nga këto. Ka punuar si po, punësuar. Po, ka punuar. Po, dhe nuk ka pasur lidhje fare me kompanitë për cilat flitet. Dhe kjo policia shtetit, edhe në rastin konkret, mbi bazën e atyre akuzave, që do duhet ta kishte bërë vetë Partia Demokratike, policia shtetit ka referuar çështjen në prokurori për hetim pasuror të personave konkret. Po, Lela, nëse ju e fundit, policia shtetit që drejtoi unë. Kam bëu ndarjen shumë qartë ama. Si? Policia shtetit që drejtoi unë. Po pra, e drejtoi unë sot. Jam ministri i punës brendshme. Përpara? Jo, më fal, policia shtetit që drejtoi unë sot doli një akuzë publike për zotërinë në fjalë, në cilët lidhni në mënyrë direkte edhe mua dhe familjen time, dhe policia shtetit shkoi në prokurori dhe i tha prokurorisë heto për këtë gjë. Atë që duhet ta bënte Partia Demokratike si një organizatë politike serioze. Po, Lela? Salvini, zoti Gjafaj, në arena, në Lasete, në një emision politik italian, të dielën atë shtunën, deklaroi që qeveria italiane dhe shqiptarja, përfaqësuesit, ministrat, dikush që të njarkohet, duhet të flasin, tulen dhe të flasin çfarë të bëjmë me të dënuarit shqiptar në Itali. Në rast se do ishin këto bisedime, a do ndiheshit ju në siklet, duke para ditur njer, se para njer, vëllai juaj është... Për informacionin tuaj dhe për kulturën tuaj, ministri brëndshëm nuk janë çështjet ministrave të brëndshëm të tema. Nuk është fush që e mbulon ministri brëndshëm. Nuk do mund të cikletoseni se nuk do jeni në këto bisedime. Jo, nuk më vjen keq, po ajo që po ju them është që ministri i brendshëm edhe Salvini zbesoi se i ka dhënë vetes një atribut që nuk ja jep kushtetuta italiane. Po ja keni dhënë ju. Jo, është drejtë ju tek politiko po i ka lë. Do jetë do i vlej cikletosit së zonjës Gjonaj atëherë. Çështje e zotit Salvini dhe çështje juaj, jo çështje ime. Zoti Xhapa. Se nuk ka ardhur e famshmja ajo diagnostifikimi i kasetës famshme që do e nxirrte opozitën manipuluese gënjeshtare. Kan kaluar shumë muaj. Së çështja ime për ta bërë të gjë. Ja prokuroria. Nuk bëhet privatisht, nuk e di po se çfarë bëj unë është çështja ime, sepse unë jam personi dëmtuar në këtë rast. Dhe kam interes. Si personi dëmtuar ndoshta do të interesuar që dini diçka dhe të vinte përgjigje. Unë nuk besoj se duhet të shkoj tek prokuroria. Ata pra pak më herët janë si thata apo jo mos të citoj drejt janë përfaqësues të opozitës të implikuar direkt në këtë çështje. Edhe kjo është kurioztare se del kryeministri atë natë dhe thotë që e kemi përgjigjen. Jo, nuk ka thënë atë. E kemi përgjigjen. Kanë kaluar disa ditë. Po, normal. Po ndërkohë që jemi 4-5 muaj më vonë. Çështja që i takon prokurorisë, mua m'vjen shumë mirë që ju jeni kujtuar, që u kujtua sot që ti bëni një impresion pozitiv prokurorisë. Zoti Xhava, që ta mbyllim këtë pjesë dhe shkojmë pjesën e tretë. Bëhet fjalë për propozimin e opozitës, i cili u holl në fakt deri diku poshtë nga kryeministri Rama për një projekt ligj për vettingun e politikanëve. Ti rikthejmë atë skepticizmin që mund të ketë dikush që thotë vetting policëve, pse mos ta bëjmë edhe politikanëve?
Pra, ju, pozicioni juaj për këtë çështje. Pra, dikush thotë, i bëm vetëm policëve, ha, ti po i bëjmë gjykatësve, ti bëjmë të politikanëve. Besoj që ajo çfarë është artikuluar deri tani nga opozita nuk është ngjë e qartë sipas me. Dhe unë i përmbajem bindjes, pikpamjes që rruga në cilën po ecë, përmes reformës në drejtësi dhe institucioneve të reja që do ndërtohen, që janë në rastin konkret edhe Byroja Kombëtare e Hetimit dhe Prokuroria Speciale, janë mjetet më të mira dhe më të sigurta për të bërë vettingun e plot dhe thellë të edhe të politikës. Dhe pa dyshim, një nga qëllimet kryesore për cilat është ngritur SPAK-u dhe BKH-ja, nuk është ngritur si nuk janë ngritur si instrumenta që do të bëjmë vettingun brenda gjyqësorit dhe prokurorisë. Po pikërisht për bërë dëgjë që quhet ndryshe vettingu ose goditja e korrupsionit në nivelet e lartë, sepse edhe subjektet që janë pjesë e hetimit të BKH-s dhe SPAK-ut janë pikërisht këto nivele. Nivelet jo çdo lloj subjekti, janë subjekte të cilësuar që pra janë zyrtarët e lartë, pikërisht për të dhënë fund dhe kësaj këti nivelit lartë pa ndëshkushmërie në fushën e korupcionit. Dhe ky është instrumenti më i mirë. Opozita thotë që ne kemi një projekt tjetër. Një projekt i cili, aq sa unë kam lexuar, nuk është i qartë. Nuk është bindës. Nëse opozita do të mund ta sqaroj dhe do të bindi me projektin e saj, pa dyshim që kjo është një çështje tjetër. Sot, ajo që shoh në këndvështrimin tim, është thjesht më shumë një gjë për konsum politik dhe elektoral, se sa një gjë që do të mund t'i shërbente realisht procesit. Procesit dhe qëllimit. Mirë, shkoj publicitet dhe rikthehemi pjesën e tretë, flasim natyrisht për gjendjen e kriminalitetit në vend. Alarmin që në këtë studio, dy javë më parë, e ngriti ambasadori i Shteteve të Bashkuara, Donald Luri. Rikthehemi pas pak.